Po, asta nuk ishin të martuar. Urdhëro? Asta nuk ishin të martuar. Ata bashketoni dhe ishin në rregull me parimin që nuk do kenë një martesë ligjore. Por, ky reklamoi, programoi si njëri besimtar dhe thonte këto janë 4 gratë e mia. Po. Janë 3 gratë familje si ka thonë që kjo do jetë grua e katërt. Pra ti thua se vim që komuniteti e ka ditur që ai ka patur 4 gra. Po. E ka ditur sepse, më fali për shpreje, sepse nuk është e keqe, por ignoranca edhe e komuniteteve dhe i jona po? Është aq e thellë sa që agravon pastaj dhe dalin këto problematika. E kuptoj. Çdo njeri duhet jeti i qartë që nëse je musliman, nëse je katolik, nëse je ateist, nëse je, ka këto regula për familje dhe për martesat. Dhe aq më tepër një prind duhet jetë shumë i përgjegjshëm kur e lejon fëmin e ti, sepse një fëmi 14 vjeçar, të bie në duart e një manjaku seksual, e një njeriu që ka probleme të tilla. Ai është thjesht një manjak seksual, mund t'jetë dhe pedofil, sepse nuk ka mundësi që të xhiroj video familjare, do me thëmë me gjithë gratja i quan, marrin pjesë dhe fëmijët edhe vajza e vogël.